Bëm përshtypje sepse dera e ndriçimit të emrit vjen si ribotim. Në këtë vit është libri i dytë me poezi dhe në fakt e kanë kërkuar njerëzit, e kanë kërkuar lexuesit dhe është ribotuar. Në fakt botimi i parë është përpara 10 vjetëve dhe rikthehet tani pas një lloj ndryshimi. Pra libri nuk është redaktuar, nuk është ripunuar, autori nuk i rikapar po poezit dhe vjen ashtu siç është. Mirëmëngjes, ndriçimit të emrit, mirë se erdhe. Me zot kam çu nga gjumi. Duhet ta pranojmë, dhe kemi zgjuar hotelgjion nga gjumi, pastruset, redaktoren ton, shpim botuse, policin, ambulancën, zjarë fikset, por je, është interesante se të më duke vetja kështu si në Disneyland, sepse u zgjova, unë isha në kohë, dhe duha të futem të bëj dush, nuk ka ujë. A nuk ka ujë në Shqipëri? Si që duket, nuk pas ka ujë. Nuk ka mundësi, nuk ka mundësi, se në mandat në tretë, ka 24 orë ujë. Po, sigurisht. Po, pra. Edhe, dëzpres në recepcion, më ndrojnë dhomen. Edhe unë duat futem në dush. Po, pra, normal. I ditës. Edhe hapet dera, edhe futet pastruesja. Patrokit pas, një që do të falë se jemi dhomen e gabuar. Tu e drej, pra. Po si do shtjetë puna, unë isha me ko. Ishe në ko, dhe bëhet shumë qefi që kam në studio. Edhe mua. Pa dyshimi e një nga shkrimtarët më interesant letërsisë Shqipe, por që ke tre libra me poezi dhe një roman, thuhet që poetët e mirë nuk para bëjnë romanet mira. Ose... Anasjeltës. Unë kam përshtypjen që mund tjetë e kundër ta. Se cili, kure fillon me poezi, me ndoj unë, romanët duhet daljen me dojë mos poetik. Në më thonë, ke një falloj ritmi poetik që nuk mund, pre cilit nuk mund shkputesh edhe në prozë. Dhe nuk duhet të marrë shembuj me autor shqiptar që ti krahasojmë në prozë dhe në poezi, sepse mund tjetë politikisht jo korekte, po... Ti mund të bështë, sepse ti e studion në tërsin, ti nuk e thjesht njëri që shkruan për pasion. Do e lëmë për njëherë tjetër. Do t'a lëmë për njëherë tjetër. Atëherë, ka kohë që s'kemi bërë dashuri. Ka kohë që s'kemi bërë dashuri, e di. Ti ke arruar puthjet e vjeqme, unë si mbaj mënd dihatjet e ciganes mbrëm. Zemër, ne ende shfryemi me njëri tjetrin në trupat e dikujt tjetër. Kjo që ke shkrujtë, si pas me e është roman, sepse ka të paktën 4 linja, jeni ju 2 që jeni ndarë, dhe ju dy që nga i nati shkoni me ca tjerë. Më thonë, uni politike dhe... Po pra, jo, ti dhe jo. Uni shogjërat më në mënyrë më drejt për drejt. Se mos në hapë të lashe, keli me... Jo, absolutisht. Por, në gjithë poezin tënde, ti tregon një histori. Ti ke një rëfenjë. Por rëfenja është kaq koncize sa të lë pa frymë, dhe ti duhet të rikthesh edhe njëherë që ta, jo ta kuptosh, por t'i futesh më thellë asaj. Është një lloj stili shumë i veçantë që në poezinë shqipe, unë lexoj shumë poezi, ndoshta nga fakti që s'di të shkruaj poezi. Por në poetët e tjerë, për shkakun nuk e gjej. Faleminderit. Duket shumë origjinale kjo që bën. Faleminderit, po më kujton, nuk e di nëse nifet këtu. Një mikun tim të ndjerë, regjisor teatri jashtëzakonshëm, Bekim Lumi, që ka ndejt një kohë edhe në Tiranë. Po, unë e njofë si regjisor, po nuk e njofë si poet. Për mua është, jo, po duhet të regoj një histori shkurtër me të për të lidhë me këtë që sa po the, sepse më duket shumë interesante. Me Bekimin takoheshim më shpesh, në baza javore, kur unë jetoja në Prishtinë. Edhe, kur i kam dhënë pikrish derën, mi kam dhuru pas botimit atje, më thotë, livri razë dhe jetë roman. Sepse, jo sepse poezia jo të është prozaike, po pikrisht për këtë që theti se ka një fabul, ka një, edhe pse është moment i kopsitur. Mua më kanë bërë, më bëjmë përshtypje, sepse në përgjësi, unë, pak, nuk e di se që ndodhë me ty, poezinë e lexoj si ndjesi.
dhe ka momente që sa e lexoj bën për vete ose më shkakton një lloj përshtjellimi. Domthon e kam shumë marrëdhënie intime me poezinë. Poezia jote nuk lexohet, sipas me nuk lexohet dot si poezi. Si lexohet? Lexohet si prozë. Dakor. Nuk e di nëse është pozitive ose jo. Për mua është shumë pozitive, nuk e di për tjerët, po unë them atë që mendoj vetë, nuk them dhe kur lexova recenzën e parë ose atë shpjegimin e parë të librit që e kanë kërkuar lexuesit, thash po mirë, këta janë marrosur, domethënë kush kërkon në Shqipëri të ripotohet një libër, domethënë se domethënë ka ende një pak njerëz që lexojnë etj. Pastaj kur lexova librin e kuptova pse e kishin kërkuar lexuesit. Faleminderit. Kjo do të thotë që ti fillimisht librin e ke botu në Prishtinë apo jo? Prizren. Në Prizren. Pastaj ke pushtu Prishtinën, pastaj Tiranën, domethënë ke bërë një udhim gati të lotshëm. Ti e di që këta të Shqipërisë nuk duan të kenë informacion për ata të Kosovës, dhe ata të Kosovës nuk duan të kenë informacion për Shqipërisë. Duat besoj se nuk është kështu. Kjo është vetëm kështu. Duat besoj se nuk është kështu. Duat besoj që lidhja jonë kalon për te i këtyre, a i ke vënë rejë një paloj tendencës që këngëtarët e rinë në Shqipëri duan të këndojnë me një farë mënyre që atyre u duket kosovarqe. E mu më duket kjo shumë si përfaqësore. Jo, ajo është vërtet përsa i përket hip-hopit. Po duat besoj që jemi më interesuar për njëri tjetrin se kaq. Por përsa i përket letërsisë, mua më duket sikur kemi ngritur mure. Për shembull, nuk e kuptoj pse një autor i Kosovës duhet botuar nga dy shtëpi botuese të ndryshme, një në Shqipëri, një në Kosovë. Ndodh kjo? Ndodh shpesh. Njëkohësisht? Njëkohësisht ose në periudha të shkurtra kohore. Ajo që duhet të pyes unë është, ti vetë lexuesin i bën dallim krahinor, apo lexuesi është një njësi, po them? Jo, unë mendoj që, sigurisht që unë nuk bëj dallim krahinor mes lexuesve, po mendoj që puna e botimit është punë pragmatike. Ne botojmë tek ai botues që në vlerëson, edhe sigurisht që i bën një shpërndarje të mirë librit. Sepse mund tjetë një shpi botuese shumë e mirë, shumë e dashur, po që nuk e qënë librin asë në dy librari, edhe faktikisht librin betet në zyrat e shtëpis botuese, dhe nuk shkon asë njërë të lezuesi. Unë jam i knaqur deri tani me punën, me shpërndarjen që i bën në shtëpia botuese Pegi. Libri është në Kosovë sa po të dalë në Tiranë, edhe është i qasëshëm gjithande i pastaj. Sigurisht që ka thashe thëme, të më dhonë është ky shkrimtari që botën në një shtet tjetër, qofte dhe shtet etnikisht vla ose motër. Si njëjtë që vla, motër është njëta gjëdë. Pikrisht, konsiderohet pak si apatrid letrarë, sepse në Shqipëri konsiderohet si autor kosovar, ndërsa në Kosovë konsiderohet si autor shqiptar, sepse botar Shqipëri. Pra, është e gjitha shumë. Po, është interesante, po unë duhet besoj që përshkojmë për te i kësaj. Jo, dhe unë kam shpresë që do dalim për te i kësaj. Pritje për lam të mirë. Të prita me vite, veç për të thënë lam të mirë. Pse u desh të angatroje kohën, numrat, datat, rrugët, dhe të mos të takojmi më kur? Ti e dije për këbinin këmbanat, kush vdiqe, kush lindi, nga kurrëzimet pa dëshmitare dije, e prap zure veshët me duart e mia dhe më puthe heshtazi. Unë të prita me vite, aty ku e kishim lënë, për të kthyer gjithçka nga fillimi dhe për të thënë lam të mirë. Faleminderit për lezimin. Kjo është gjëm shumë interesante që ti pret, dhe në fund fare, ti thjesht pret se do t'i thuash lam të mirë. Gjithë do t'a prisin për të njësur një mardhënje, ndërsa ti pret sepse t'ka ngelur fjale e fundit pa thënë. Mos është maskiliste kjo? Jo, nuk besoj që është maskiliste, nuk besoj që unë i poetik, a i që thot unë në poezi është maskiliste.
Por mendoj që nëse poezia nuk e ka një element të befasisë, një element që e veçon nga e folura e zakonshme, nuk mund tjetë e tillë. Imaginojeni një roman që fillon kështu, me tre shtatorë, vdiq zonja Merso, varrimi do të bëhet me datë 4 shtatorë, të pikluarit janë familja Merso, pika dhe vazhdon kështu, do më thonë, për 200 faqe. Unë do t'isha i shudi. Roman që sponsorizohet nga një shtëpi funerale, pa dyshim. Pikrisht, do më thonë, në rastin më të mirë, nëse e kemi njohur zonjën Merso, do të ndiheshim keq, sepse do kishim dhimbje. Por një roman tjetër, që tregon pak a shumë të njëjtën ngjarje, që fillon duke tregut të njëjtën ngjarje, dhe që thotë, sot vdiq në Nokia, ose mbas se ndodhi dje, nuk e di më, mora një letër nga azili, nën e vdekur, varrimi nesër, ngushëllime të sinqerta, ndoshta ndodhi dje. Ky është pak a shumë, po e improvizoj përkthimin e fillimit, inkipitit të romanit i huaj të Albert Camus. Po. Është shkretje të gjë. Edhe ky është problemi zakonisht që ndodh keli me kam përshtypje me shkrimtarët e dobët që deri tani unë i kam ndarë në dy lloje. Lloji i parë është ky që shkruan si kjo ngjarja e kompanisë së funeraleve. Edhe lloji i dytë është janë ata që marrin të huajin e Camus, për shembull, e vën para vetes edhe mundohen të bëjnë një gjë të ngjajshme. Duke u mundu të kopjoj stilin, duke ndru një ngjarje, një mbiemër, një emër personazhi, një emër qyteti. Ka libra që shkruen për në qytetin e Elbasanit, po ke përshtypjen se ngjarja zhvillohet në Detroit në Amerikë. Edhe për mua kjo është sikur të duash të riprodhosh ujë, ose diçka të ngjajshme me ujin, duke ndryshu pak formulën e ujit. Duke mbajt hidrogenin, duke e që oksigenin, e imagino për shembul nëse hidrogenit i shton karbon edhe azot. Nuk e prodhu ujë, po ke prodhu hidrogen cianid, që është armë kimike dhe kiprurse. Edhe mendoj që këto lloj, kjo lloj letërsie, është në fakt një armë vdekjeprurse, po përshihet edhe për durimin e lexuesit. Në shqiptari shkruhet shumë, njerëzani shumë. Mm. Të rinjt, vjetër, burra, gra, nuk ka pikë në rëndësisë. Kuptohet, jo të gjithë janë shkrimtarë, se nuk ka si të janë gjithë shkrimtarë. Po ti ke zgjedhur tamam të bësh këtë punë. Ku është e veten sot dhe ku e projekton nesër? Sigurisht që në Shqipëri, në Shqiptari shkruhet shumë. Unë them gjithmonë që Shqipërisë nuk i mungojnë poetët, Shqipërisë i mungon poezia. Edhe nuk i mungojnë shkrimtarët, po i mungon letërsia. Edhe ku e shoh veten unë, nuk e di nëse të ndodh ty, por unë mendoj që për shumicën e shkrimtarëve, shumica e shkrimtarëve janë më krenar për librat që do të shkruajnë, se sa për ata që kanë shkruar tashmë. Gjithmonë mendon se do të bësh diçka tjetër që do jetë ajo që ti e kërkon, edhe kështu vazhdon gjithje. Nuk kam plane për jetë. Nuk kam plane për jetë, por mendoj që folëm pak më parë për disa projekte për kthimi edhe për disa dorëshkrime që kam në që i mendoj në vendet frankofone, në Francë ose në Zvicër. Edhe po mendoj që ajo është e ardhmja e afërt. Të mbaroj ato dorëshkrime, të kërkoj një botues. Po ti pse shkruan ndryshim? Ti shkruan për të njohur, shkruan për të paraqitur, për apo shkruaj se nuk ri dot pa shkruar. Jo, unë shkruaj sepse nuk ti të bëj diçka tjetër më mirë. Edhe pse kam të nevojshme. Unë si fëmijë nuk kam qenë as pak i dhënë mbas letërsisë, as më pak ndaj poezisë. Nuk ka, prindrit e mi janë shkencëtarë, merë me shkencë. Edhe nuk, mëndra e tyre ka qenë që unë të merë me shkencë. As pak me artë ose me letërsi, dhe më thonë nuk kam pas as një loj
shtytje nga familia ose nga shushria që të mere me këtë punë. Më ndodhi kështu, nuk e di tamam pse, po e di që nuk do të di të bëjë që tjetër. E vret mëndin të shpjegosh, apo nuk e vret mëndin? Sigurisht që po. Sigurisht që po, po nuk mund të them këtu në mënyrë ad hoc se çka mendoj për këtë, sepse ende nuk e di shumë mirë. Po e di që nuk mund të ri pa e bërë. Edhe po flas, nuk po flas vetëm për pjesën e botimit, po flas, unë kam shumë me qindra faqe që janë do shkrim që ndoshta s'do dalin kur. Sepse mendoj që duhet të ketë një dallim mes shkrimit dhe botimit. Jo gjithçka është e botueshme, pavarësisht kualitetit ose jo. Që është e botueshme? E vendosun. Do më ti bënd dhe redaktorin e vetës. Si sigurisht. Redaktori më i mirë edhe i parë, jam unë. Por nuk e nevoj në këtë rast për një sy tjetër që tjetë jashtë teje? Unë gjithmonë kam miq të cilve u kërkoj një vështrim të jashtëm. Por, kur i nisë do shkrimin në shtëpis botuese, nuk i nisë për t'i kërku mendimin nëse ky libër është i botueshëm apo jo. I nisë me pytjen nëse ata duan t'a botojnë apo jo. Sepse nëse nuk je i bindur që ai libër duhet të botohet për një ose një milion arsye, atër është sikur e bën një punë për gjysëm. Në momentin kur t'i avitesh një shtëpi e botuese, t'i e i sigurt. Sigurisht. Më nuk e dyshime brerje... Jo, dyshimi fillon momentin kur e marrë librin e shtyp për në dorë dhe thëmë do të shkruaj ndryshe. A e lexon do të librin të ndë më basi ka Sigurisht, Sigurisht që e lexoj. E lexoj dhe gjithmonë thëmë do të shkruaj ndryshe. Atër e ma shpjego pëse nuk e preke me dorë në basë 10 vjetës derën? Nuk e preka me dorë sepse nuk desha ta 2020-oj. A i libër është shkru kur... Ato janë poezi që unë i kam shkru mes foshës 17 dhe 19 vjeqare kërë. Edhe mduket që do t'ishte një krim shumë i madhë që unë të marë t'i tjetërsoj, në base do t'bëheshin, nuk e di nëse do t'ishin më të mira, ose jo më të arira, ose jo në aspektin letrar. Por mendoj që nëse kam vendosur t'a ribotoj këtë liber, kështu si që është, mendoj se kishte një vlerë të saktuar atëherë, e cila nuk më ka zhgënyer asot. Unë kam ndryshu 2-3 presje ose pika në atë libër, kam ndryshu radhitjen e poezive, edhe çuditërisht kam rikthy një poezi të botimit të parë, të cilën e kisha heqë në botimin e dytë. Po nuk kam shtu asnjë. Cila ishte kjo poezi? Në Paris. Në Paris. Fshatari im Paplis. E këtu kë kam hapur unë? Se unë këtë sa doja të lexoja, Fshatari Paplis. Shkoj për t'ja njomur sytë Mona Lizës me pika qumshti, se jeti në sytë e Parisit. Kullës e fel t'ja qonë të këmbët, shkoj, e pastaj t'a pinte e krenarin me verë. Në brëmje, busenës nuk gjeti as një vënd për t'i larë mëkatet. Mëkataru zhytë në grushtet e Parizienës, fshatari im Paplis dhe kokën e la në Paris. Fshatari jytë Paplis, si ti e ke shkujtë 17-18 vjeqë, ti në atë kohë ishe në Paris? Jo, nuk kisha shku asë njëherë. Po pse Paris për shumë dhe jo në Londër? Po sepse në kokën ti me Parisi përfatëson të pjesën përëndimore të Evropës. Përfatëson të pjesën përëndimore apo letërsin? Jo, do mësë dëshmërish letërsin. Unë jam joftë me letërsin në Angleze më përpara, se të njëhem me letërsin franceze. Me letërsin franceze jam njëhtë më thelsisht vitet e fundit që po e studjoj. Se i kishe hequr këtë poezinë në atë kohë dhe... Nuk e mbaj mend me të drejtën. Nuk e mbaj mend. Nuk e mbaj mend cila ka qenë ajo gjë që... Nuk e mbaj mend. Në base ka qenë... Nuk e mbaj mend. Vetëm se e kam pa që nuk është... Sepse kam shtu poezi nga botimi i parë në dytin. Sepse ishte një vit... Kishte një vit dalim. Nga putimi i para dhe i dyti. Ishte shumë kohë e shkurt. Kam shtu disa poezi në putimin e dyt, edhe e pas që kisha heqë këta. Edhe kur po krasoj atë dy putime, tash po pse kam heqë këta.
Unë nuk e di mendon dhe ti, por sipas me poezia është muzikë në letërsi. Po sigurisht. Çfarë rrymë muzikore shkruan ti? Shumë pyetje interesante. Nuk do të dija ta thosha. Nuk do dija, kishe vështirë ta thoja rock and roll për shembull. Si? Rock and roll? Rock and roll. Jo, unë ja kam jetu pjesën më të madhe të jetës ime rock and roll, po nuk besoj që poezia ime është rock and roll. Je e brisht, ende e pafajshme je. Ke sytë e babës që s'ke parë kur. Zemrën e madhe sa të nënës, më të madhe se lufta e saj e mallkume. Kur një ditë do të vendosësh të rritesh dhe të ecësh rrugët deri në fund, çdo herë do të ketë këngë kur varësh dhe çdo herë do t'i këndoj dikush. Mos vallëzo me to, si të dashurat e mia. Të vriten dy nëna është shumë. Faleminderit. Kjo është, me sa kuptoj, edhe tragedia e shqiptarisë, tragedia e Dardanisë, domethënë, cila përmbledhet në portretin e një vajze të jetë brisht. Pra, një brez i pas luftës në fund fare. Në përgjithësi, në Europë nuk ka brez pas luftës, përveç se në Kosovë. Edhe në Balkan. Edhe ekziston një brez i pas luftës së dytë botërore ende, po çdo herë më pak, sepse ka kalu një distant kohore shumë e madhe, po unë kam thënë që kur e kam shkru romanin, kur doli romani, i cili një pjesë të mirë të ti trajton të pjesën e luftës në Kosovë. Edhe pyetja më e shpesh që më kam bërë njerëzit është pse edhe një libër për luftën. Sepse supozohet që ka shumë filma, shumë libra për luftën. Ndërkohë që unë e shifja krejt kundërtën, unë ka përshtypjen që ne po ikim ende nga traumat e luftës. Nëse shkon në Prishtinë, edhe mundohet dëgjesh shenja lufte, nuk i gjen dot. Domethënë, dhe ti ket një problem që kam dhe unë, që mendoj që shqiptarët kanë kujtesë shkurtër. Dua të mos e besoj këtë. Dua të besoj që shqiptarët po ikin nga kujtimet e luftës, nga traumat e luftës, nga pamundësia për t'u përballë me to. Edhe unë mendoj që do të shkruhen shumë më shumë libra me temën e luftës, dhe do të bëhen shumë më shumë filma të mirë me temën e luftës pas 50 vitesh. Kur ata njerëz që e kanë jetu atë, ose që u kanë rrëfy fëmijëve të tyre, do të ta kenë një distancë kohore dhe emocionale më të konsiderueshme. Ina, pra poezia jote, që sa për lexova unë, si pas me është heavy metal, me që jemi gjithmonë të kërrymat muzikore. Kam shumë poezit preferume në këtë liber, dhe ma mirë mëndja, duhet të kene edhe shumë nga lexusit. Ju a rekomandoj Derën e Ndriçim Ademajt që ta blini, është një libër që mund të lexosh nga pamja e jashtë, mund të lexosh shumë shpejt. Po unë ka përshtypjen se librat me poezi nuk lexojnë nga fillimi në fund. Domthonë, unë të paktën lexoj një në fillim, një në mes, një në fund, pastaj i kthehem prapë dhe bëj nga këto lloj gjërash. Pra është një lloj loje që unë e bëj me librat me poezi. Është libër shumë i mirë. Dhe Ndriçim Ademaj është shkrimtar i shkëlqyer. Mirë, unë këtu po ju lë. Nëse do kisha mundësi do të vendosja i këngë të Jim Morrison, por me siguri ti e njeh më mirë se unë poezinë Beat Generation dhe kupton arsyeën pse doja të vijë Jim Morrison, por do të lë me propozime marketingu, mos gaboj, domethënë. Pas pak është Albani. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë.